Në Durrës, kryeministri Edi Rama është pritur me protestat të mbështetësve të opozitës. Rama ik! Rama ik! Pavarësisht kësaj, kreu i qeverisë nuk e ka ndalur turin Bashkia që duam, duke replikuar me kryetarin e Partisë Demokratike. Ai ka kujtuar marrëveshjen e zgjedhjeve parlamentare, ndërsa tubimet para parlamentit i ka cilësuar si protesta me leje për të njëjtën. Madje, ai ka theksuar se ndryshe nga viti 2017, pas djegjes së mandateve, nuk do të ketë plotësim të kushteve. Mendonjë sa më larg tiki, aq më shumë do fitoj. Pa djeg mandatet, mora gjysën e qeverisë. Po sikur digjem, mundi marr gjitha. I ka thënë Fallxhoria, dëgjoj, kam pa filxhon mrom. Ngjeni pa ato flakët e fallit. Ndezi flakët ajo, u hodh luli në flak. Saliu po nga mrapa, benzin. Shkrum mandatet gjitha. Duke folur mbi përgjimet e bëra publike për blerjen e votave në Durrës, Rama ka rikujtuar se dikur opozita e sotme lironte të dënuarit pikërisht në fushatat zgjedhore. Ja keni dëgjuar një herë zonin Aleksandar Mojsiu se ka shiita, jo. Zori Niçe Zubosi me qenë zoni i Luciano Pavarotit. Rrezik nga protestat sipas Ramës do të ketë vetëm hapja e negociatave të integrimit. Patjetër që na e bën më të vështirë punën, patjetër që atyre të cilët nuk duan të hapin negociatat me Shqipërinë dhe duan të gjejnë vetëm sebepe, ja u japin një sebep më shumë se ato që ta hapin negociatat me këta ne, kur opozita hypur në përpem. Bashkia Evropiane nuk është pyll për flamur nokën. Në pem hypin të tjerë dykëmsha. Sa u përket zgjedhjeve vendore, Rama edhe njëherë theksoi se votimet do të realizohen edhe nëse PD nuk bëhet pjesë.